Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha bashkëbisedoi me të rinjtë e qytetit të Vlorës për sfidat që kanë ata për papunësinë, për mungesën e shpresës dhe dëshirës së tyre që Vlora të drejtohet nga vlonjatët. Lideri i opozitës i ka njohur të rinjtë me ofertën e Partisë Demokratike për punë dhe dinjitet, me vizionin e saj për të kthyer shpresën të rinjtëve dhe qytetarëve të Vlorës dhe gjithë Shqipërisë. Ulje e taksave dhe e çmimeve, dedikimi i fondeve për projekte që hapin vende pune, rritje e pagave dhe e pensioneve janë prioritetet e opozitës. Kjo është oferta e uljes së taksave dhe rikthimit të taksa e shesht në nivelin më konkurues në Ballkan. Është oferta e uljes së çmimit të energjisë me 25% dhe faljes së kamat vonesave. Është oferta e rritjes pensioneve, e rritjes rrogave. Është oferta e rikthimit në listën e ndihmës ekonomike të gjithë familjeve të pamundura që janë goditur dhe janë larguar me të padrejtë nga kjo listë. Është oferta e destinimit taksave të shqiptarëve për investime që krijojnë vende pune, jo për investime luksi që vijnë me faturë korrupsioni, siç janë palmat në Tiranë apo lungomare në Vlorë apo kulla e korrupsionit në Korçë. Papunësia e të rinjve ka arritur në shifra alarmante, rreth 40%. Majoranca që erdhi me premtimin për 300.000 vende pune nuk ka hapur asnjë vend të ri, madje ka mbyllur mira vende pune me politikat e saj të rritjes së taksave dhe çmimeve të energjisë, naftës e të tjerë. Heqja e taksave për bizneset që punsojnë të rinj është prioriteti demokratëve, theksoi Basha. Prioriteti tyre është të qeverisin Vlorën me koçën dhe për koçën, jo të qeverisin Vlorën me vlonjatët dhe për vlonjatët, të lartësojnë sarajet e të godasin pamundurit, jo të hapin vende pune. Amendamentin tonë që e propozuam dhe këta e hodhën poshtë, për heqen e taksave për bizneset që punsojnë të rit, ju jap fjalën që do ta kthejmë realitet. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe kandidati demokrat për kryetar të Bashkisë së Vlorës, Gens Dero Memaj, janë përgjigjur edhe pyetjeve të shumta të rinjve, si për projektin e lungomarës, i cili është kthyer në shqetësim për banorët në prag të sezonit turistik, apo edhe për vetësimi i pronave dhe pasurive të vlonjatëve nga Koça Kokdhima. Kandidati demokrat Dero Memaj tha se përgjigja më e mirë për këtë realitet do të jetë vota e 21 qershorit. Vlora është kthyer në një qytet që realizojnë vetëm epshet, qefet, dëshirat e Koça Kokdhimës. Deri kur do ta lejojmë ne Koça Kokdhimën të gjithë bashkë 21 qershor mund të japim reston dhe t'i tregojmë vendin si vlonjat që jemi. Cili është qëndrimi juaj për lungomarën? Lungo Balta do. Lungo. Lungo Balta, njësoj. Se çfarë po bëhet atje ju e shikoni ditë për ditë. Është kthyer në një det të kuq që nuk i bën mirë Vlorës.